Tash për çdo sen që po mundohet për me bo diçka në të ardhmen, opozita po të ndalon. Për herë, opozita. Pse? Jo një, dy, jo qështu, jo qështu, jo nëna, prap se prap, po ja lojnë fajit Albinit. Albini po punon qysh duhet, me ligj, me rregulla, qysh duhet, të punu në të nënë. E tash opozita jo këto, jo ato, çdo herë, për çdo zgjedhje të diçkave, të dikujna, për shembull, ose në parlament, ose për tash kryetarën, këta janë të e munue, të munue për me përul sa ma poshtë të populli, që ajo është kryesorja. Edhe me ardhë dyqysh në pushtet me të gjitha mjetet. Nuk po zgjedhen. Që Albin Kurti ka të drejtë. Ka të drejtë Albini, se Albini po punon veç me rregulla, me ligj që duhet me punu.